Vlera dhe shikueshmëria e serialeve turke në Kosovë pritet të rritet edhe më shumë. Janë dy shqiptar të famshëm nga Kosova që me sukseset e tyre pritet të rikthejnë vëmendjen tek seriale turke diku shumë të famshme në Kosovë. Vedat Bajrami me sukses është bërë pjesë e seriali turk Elif Ana. Aktori i mirë njohur ka nisur xhirimet në Turqi dhe ky film parashihet të ketë suksese të mëdha. Suksesin tashmë e ka kapur edhe Arnora Ademaj. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Bukurosha kosovare po i afrohet xhirimeve të qindra epizodeve të Kerik Hayatlar. Krahas shumë aktorëve të njohur në Turqi, ish Miss Kosova është bërë emër i njohur në kinematografinë turke. Seriali ku luan aktorja kosovare transmetohet në televizionin e famshëm Kanal D. Mbetet të shihet nëse dy seriale turke do t'i shohim së shpejti edhe në ndonjë televizion vendor.